Mos lisho be. Pa, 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 pa. Maje vetën pak. Po s'ka burrë be që s'ja ka plotsu gruës dëshirën, sikur ti që e ke plotsu dëshirën gruës. Tani ta dje pak edhe ajo se ndonjëherë ndodhë dhe punë s'ka. Jo, po. Hajde, po. Biro. Ha, be, po. Shka ke baba një po tere, po m'do këtë bre. Ah, jo be, jo be. Afërdita nervoz me atë voglin. Ka dalë py, se di pi kura gje poshtë. Si kujtohet be martë, s'ka nejtë be majret ki pis kështu, po ku e di çka ka shishnu me një dy veta qështu edhe. Nga baba shë po të tham. Diçka, kone e fundit, s'jam të pa shenja të mira unë jo be, jo be mirina. Valla jo. Mirina be, valla po mirina. Nga baba shë po të tham. Edhe mos lisho be. Pa, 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 pa. Maje vetën pak. Po s'ka burrë be që s'ja ka plotsu gruës dëshirën, sikur ti që e ke plotsu dëshirën gruës. Tani ta dje pak edhe ajo se ndonjëherë ndodhë dhe punë s'ka. Jo be, jo be, jo be, jo be, mos e merr, jo be, jo be, edhe ai mërzitet, ka drejt be, edhe ajo i dhimë fëmijët edhe po. Jo, jo, është çështë ra fjala për djalin, shumë fjalë edhe, jo be, nuk, ne më thotë, e dim për punë, ama edhe ajo e kupton. Jo be, bab, jo, jo, jo. Jo be, mos e mërzit, jo. Jo be bab, rri be rahat, rri be bab rahat. Këtë ajo njeri dhe e ka drejt mu mërzite, me thonë e fjalë në ere, ma. Çka me bu? Ani, baba, sani. Mos këto se nuk i di unë e punt. Po jo be bab, unë e di be se me një shpi nejna, ma. Mos meno, mos e merr shumë afër zemrës, se nuk janë çka menon. Besoj be, beson, nuk janë ato. Qetësoje ti. Rri ti rahat, shkoj ta shoh atë voglin se këtë për qatë pisun një sa jo. Ani, ani, hec, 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 kështu hec.